Përshëndetje miq, mirë se vini te Dan Gelli në analizë. Shkojmë në videon e radhës, Gango. Gango miq, sepse sot me të vërtet kalon nom. Sot kalon nom në një kanal televiziv, është turp, është turp për këto, është turp për PDK-n. Me të vërtet. Pse? Shkojmë ndëgjojmë videon e diskutojmë së bashku. Po e përsëris, Albin Kurti po i zbaton politikat e Çubrilloviqit. Albin Kurti po i zbaton urdhrat a qysh tha Çubrilloviqit. Gane, Diqysh na, që s'po mundesh pa i përmen shkijet, bre. Çdo program pa i përmen, çdo program televiziv pa i përmen. Diqysh na, s'po diqysh me thonë, diqysh na, po të vjen lezet kur i përmen. është turpi i botës. është turpi i botës. Asnjë program gati nuk e, ka, nuk e, nuk e, nuk e kalon pa e fol, të paktën pa e shti një, një serb në debat. Ose mos se shtifsh, Një serb debat kemi shti dhe ona me alin. Pa të bukur gjo, zoja. Go, gone. Me terroristët nuk negociohet. Terroristëve nuk u hapet rruga, terroristët ose dorëzohen ose likvidohen. Varet a kanë qenë terroristë ata. Ah. Keni dyshime? A? Keni dyshime? Po s'kan s'kan kryer ndonjë akt terrori. Ky grupi me Radoiçiqin s'ka kryer akt terrori? Qysh? Jo, më Grupi me Radoiçiqin s'ka kryer s'kan kryer akt terrori? Nuk e di cili është akti terror. Gane, a pe kupton? Tash, Albini a Xhaviti, Çabranoviqi apo Radoiçiqi? Mos hin me alpasakica i gane. është turp. Mu turp po më vjen me bo këtë video, po s'po kam qare. Ti po më detyron me bo këtë video. Për si të ballit po. Unë pe ni veten keq që s'po kam qare pa bo këtë video. Por po më detyron se po gjun benzin pa pas nevojë hiq. Po gjun benzin pa pas nevojë hiq. E ata duke shpif, duke gënjy, duke rrajt ashiqare, pa asnjë fije turpi, oj gango. Të ka hi fort vetja në hojë qysh në bre, je bo gango. Po i kërcënon njerëz, moderatorët. është turpi i botës. Shkuna, shkuna, miq. Si e kanë kry. Ata janë përgatit. Sulm ndaj një shteti. Jo, na e dim, na e dim çka çfarë në përgatitje kanë pas dhe çka kanë dashur me bë. Zonja Kryeziu keni drejtë. A din çka ka dashur me bo Gane, ajo? Besoj që e kupton ti. S'ka nevojë me të pyet hiç. Përgjigjen shkojna me deputeten e Lëvizjes Vetëvendosje, Mbretëreshën. Edhe të replikoni në këtë drejtim, por shumë mirë që kemi hapësirë nëpër këto studio televizive e qytetarë pikërisht prej këtyre studiove televizive e shohin çfarë përfaqësimi kanë këto parti politike dhe pse s'duhet me votu një njeri si kjo që çohet edhe ta barazon qeverinë tonde me Serbinë sepse kështu ta dojnë me pa Kosovën. Por fatkeqësisht s'ki me pa kështu, sepse ki me pa lëvizje Jo të gjithë ka BDK-ja, po sidomos Ganja kështu ka qef me pa Kosovën. Sepse nuk jet program televiziv, thash edhe më herët, po për e përsëris, që nuk i, për, që nuk i përmen serbët. Diqysh lezet po i vjen kur i përmen. Po i lidhet muhabeti diqysh, na nuk e di pse. Po nashta kon mirë me na tregu vetë ajo ma mirë. Pse po të lidhet muhabeti? Pse po gjun kot, nuk e di pse. Kisha pasë me ditë fort. Gango. Të kanë harxhi qorshije, të më duket. E hongra krejt. Shkojna miq. Me 51% edhe ma shumë se kaq në zgjedhjet e 7 qershorit, edhe ma shumë se 80 e ti jashtë deputetit, sepse jashtë kuvendit, sepse deputetët ti nuk na vyjnë neve. Absolut zero. Nuk i vyjnë kuvendit. Po ty nuk t'intereson hiç ai punë, është e rëndësishme që unë zgjedh. Qyre miq, kur s'ka çka fol, del te autostrada. A pe sheni? Se s'ka faj, ja besoj. Se këta e mësu me vjedhë në autostrada, këto probleme. Aty ka me, që aty kom pareja madhe. Që ato dhe kanë shtru ma shumë të. Për, për theksoj edhe në, për, për i theksoj se shumë shpesh herë më thonë, që e njëjta kompani, miq të dashur, Serbi ka kushtu 8 milion, e njëjta kompani, e njëjta kilometër, ka kushtu 13 milion në Kosovë. 5 milion në kilometër, miq të dashur, i kanë vjedhë. Një. E dyta, se kanë bo 12 santim, po që, 5 santim asfalt. Edhe këtu kanë vjedhë. E, kjo, Ganja, po del po të for, me fol për moral, të, Gane, të lutem, ty bile nuk shkon. Nuk shkon bre, s'ja ki zanat. A di ku na shkon kjo? Saj zoje që po fol. Edhe Albin Babës. Jo, jo, me burë. 20 vjet, 20 vjet, s'ju ka ra n'men që në Kosovë ka thmi. Tash po, që tash po i bjen men. O do të me ardhë Albin Kurti, me ja fshirë sytë. Ka dalë bre se ka thmi në këtë Kosovë. Ka nëna jehona në këtë Kosovë. Apo ajo? Besoj që po më kupton. Shkojna miq. Unë jam unë jam deputet, unë s'kam përgjegjësi me krye autostrada. Që shku jeni këtu jam me funksionu. Fort më ka palu. Që ke shku ke thonë shtrama autostradën edhe ndoheni për që tash ti gjatë Semaforat që ki gane, a ke rregullu? Se pa të bo e pa të kallë parlamentin për ata semafora. E nuk e di a e rregullu ajo, për sa po të pys. Se më ronë men që i përmen autostradën. Hm. A e kupton mënyrën që shke funksioni unë te dhe që shke jo, funksionon unë? Unë s'përfitoj prej këtyre rasteve, unë s'përfshihem në punë të institucioneve të tjera. Është e turpshme, oj zonjë, ti e krahason qeverinë e Republikës Kosovës me... A nive dehona me ole? Ju ka bo gjak. Dehona, unë nuk e di pse. Ajo shumë zoje nderume. Se njof. Po, ajo po, pe kryn punën që duhet. Ajo nuk, as po merret me ty, gane. As se kom një hala ka thot diçka për dikon për një fjalë. Jo për çdo ditë, këtë opozita. Ja keni frikën. Pse more? Kallzom, pse ja keni frikën? Pse po punon mirë? S'po lën me, me vjedhë sen? Apo qa? Që s'po kuptoj? Me marrin, me marrin njeri nati, veç që është nga Shqipëria, kjo veç në Kosovë bën vaki. A sa shkjetën në Mitrovicë? Sa keni marrin nati? Zyrat ilegale në Skenderaj. Sa keni marrë nati? O do të marrë Albin Kurtin, me ja kallzu, ej, që ku i keni? I mshel baba këto. Erdhi msheli. E ti po del po jep moral televizion. Mo bre gane, mo. Mo bre se turp, morre. Morre. Kush të vetë, hej. Oj gane, që ti pasëm pas more, që 20 vjet, birot, 25 vjet? Çka i thu Allah ile? Ma bre se bolla mitë të rrajtën. Nëse më falë të gëni, pes bus, për respektojmë gjinin femnore. Ma bre se u mitë të gëni. Me pas njeri pak një cip. Për bes po. Boll është boll. Shkojna miq. Me Serbinë sepse ti do me pa Kosovën që Albin Kurtin, jo që kjo është arsyeja. Albin Kurti përfaqëson qeverinë e Republikës Kosovës. Albin Miq, kjo me Albin Kurtin, çohet mëngjes, han buk me Albin Kurtin, han dark, drek me Albin Kurtin, shkon fle me Albin Kurtin, çohet prap me Albin Kurtin, se ju ka pje këtu. E ka problem. Do të gane këqyri nëpër e gjone Albinin cilin është ta të ka përcen kjo farë smuje se pasha zotës muje keq është. Albin, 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 Albin. Thuj po bre, Albin, po, bravo të koftë qatë dora se ke punu halal të koftë. Fiton vota, po të garantoj që kemi fitu vota. Ama qështu ja, e pe çka ka bo n'Cyri? Shamjet e tua, ofendimet e tua. E të të kësë, të të kësë. E ta kësë dashta me thonë. Shkojna miq? Kurti është përfaqësues i 51% në këtë vend. Bravo. Është kryeministër i Republikës Kosovës. E ti ki qef me barazu me Serbinë, sepse kjo është dëshira Barazon, kjo është barazon. Është A di pse? Pse thash më herët? Diqysh po, po vjen lezet kur pi përmend, nuk e di pse. Po ka qef s'po mund me jetu pa ta. Pa i për, pa ta, në atë kuptimin, pa i përmend. Pa keq kuptime. Se, se, është absurde. Parlamenti përmend, në televizioni përmend, fjalimi përmend. Për çka ka? Çka ka këtu? Turpshme, e në anën tjetër është shumë e mirë që njerëz të shohin çfarë përfaqësues kanë, edhe e kuptojnë pse s'dohet ty me të votu. Pa Edhe tjetër. tjetra, veç veç kushtrim, edhe një diçka. Ju ka, ju, freni dorës ju ka frenu, ju ka bloku, me që dashur veç të autostrada. Që aty kanë vidhë, bre? Edhe ju ka frenu, ju ka bloku. I bllokohet, i bllokohet. Me 7 qershor, kismet. Me emër. Krejt që ato premtime që falën këta që kanë me i marrë, le t'i harrojnë me njëherë, le t'i shtin letër në t'i gjujnë, si vim për gjatë, s'jeni të ardhë pushtet. S'jeni të ardhë E, pushtet. bravo, Po po. hiq Qëre diktatura, beshe? Me herë diktaturë. Ku si pëlqen me herë diktaturë. Një s'jeni të ardhë pushtet, ju vyn kur gjo, nështë asnjoni prej juve s'keni me qenë kuvend hiq, kështu që vazhdon ti Suharik merresh me semafora, Skënderaj ku do qoftë tjetër, ky U e vetë edhe kjo vallaj për semafora. Pas në harru. tjetrin viti. S'keni me qenë pushtet me shty përpara atë politike. Sepse s'kanë me ju mbështet qytetarët me votë, sepse ka vjedh partia jote, partia e tij, kur e keni nisi projekt. Kjo është arsyeja pse ka vjedh deri sot Pyetjet e shikuesve. Po e rëndësishme është që ti u shpërfaqe e njerëz Mundem unë nga votuar vetëm pak se jemi kemi shkuar për tej. Zonja Kryeziu dhe zon, zonja Musliu, ju lutem me cila Mirë po, Gane, në e babën tash. Sot në Cyri, në e babën gane. çfarë do kontribu Pa keq kuptime, ha? Babën politikisht po foli, ha? Jo për ofendime, jo për sene, po foli babë politikisht. Kem kujdes. Mos, eh, mos e merr për ofendim se s'po ofendoj. Ha? Se unë nuk ofendoj ashtu, ashtu veç që po them. Po foli babë politikisht. Çfarë do sakrifice që ka bëhet cili do prej nesh, nuk është leje për korrupsion e për pasurim. Ku a Çabronović, Çabronović, a që po i thua gane? Një, e dyta, unë asnjëherë nuk e kom nije që Albin Kurti ju ka ofendu juve me kësi fjalë që ju, ju ti të ofendoni. Shkojna miq. Sot qëre, qëre, Ne themi në çdo tubim, qëre, nuk ka edhe patriot edhe hajn. qëre gane. Këto janë sharjet e tua, ofendimet e tua, ndaj kryeministrit, ndaj 51%-shit, ndaj votuesve tinë, e kam qu sot atje Cyri edhe kanë kallë Cyrinë. Nuk, vo, nuk kërkohet vota ato i ofendu. Sikur e njerë ka Kosovës sot në, në Llap, të i qu njerëz të li farë emni. Doktori i thëke aj, ajo patarica e pataricës tjetër, qena. S'ka votë shtu. Shkojna miq. Ajo patarica dhe ke Tuza, presidentit, që çfarë gjuhe. Go, gane, mirë go. Ose patriot, ose hajn. Dyja nuk shkojnë. Nuk ka edhe çlirimtar edhe zullumqar. Absolut që jo. Ose çlirimtar, ose zullumqar. E ne jemi bashkë me juve për patriotët çlirimtar kundër hajnave zullumqar. Respekt. lutem me cila parti e ka mbështetjen më të madhe Kjo është, miq të dashur. Po me m- funi kësaj video që ke, që i ka dhim gjithë kohën gjatë programit, e pa ke, e pa ke rezultatin mrapa shpine, Ganja, s'më kemi pa rezultatin. E për me ditë sa është rezultati, ngone miq. Në diasporë këtu kam votuar në YouTube 76% Vetëvendosje, PDK 12, LDK 9, vota, se mos rastësisht po i thojnë që s'janë të vërteta. Kjo votë. E kuptoni ju. O zemër Albin Baba, ta o zemrën. S'ka me ty. Gane, mëso me fol, pranoe humbjen, dil me fol me humbje, edhe fiton diçka. Se për ndryshe, për ndryshe, Albin Baba knej, knej. Kështu që unë të përshëndes nga Oslo, miq të dashur, Zoti ju rujt, mirupafshim vitin e radhës, Ika, ju përshëndes nga zemra. Pozitë opozitë.